për shëndetje. Në ditën e sotme, ne do të njëhemi me një prall të titulluar e bia e hanës dhe e djelit, fakt është një prall e autorit ton shqiptar Mitrush Kuteli. Kur themi pralla, në mendje në vin një sër gjërash dhe një sër i në shfaqe një sër i nga personashe dhe nga njarit që kemi dëgjuar edhe kemi ledzuar në prallat të ndryshme. Fakt, prallat janë ato kryimet të cilat vinë nga lashtësia dhe teksa ne i dëgjojmë apo i ledzojmë, ato në bëjnë të ndihemi mirë dhe të emocionohemi her pasere në mënyrat të ndryshme. Në bëjnë që her pasere ne ta fakciono, të afakciono të bëhemi njësh me personajet kryesor dhe sidomos ato personajet që përfajsojnë të mirën dhe përfajsojnë pozitiven në këto prallat. Sepse, në fund fundit, prallat të tila janë, pikërisht janë ato të cilat për mes njarjeve që tregojnë në sielin një mesaj të caktuar i cili në blen edhe ne sot e kësaj dite. Për të njohur me të gjitha këto, letë njihemi fillimisht me prallën tonë të zgjedhur pikërisht atë të titulluar e bia e hanës dhe e djelit leta lidzojmë pra allën tonë. Ishte një nën, kishte një djallë, të vetë me kishte, e donte me përgjeratë. Djali donte të dilte përgjah. Nëna e porositi, birë o birë, gjithë maleve të gjuash, veç në malë të kuqedrës më zgjuaj, se kuqedra është shumë e keqe, të ha, të përpin. Ati kanë shkuar shumë trima, e nuk janë këthyër prapë. Djali nuk e gjojë nënën, por dë gjojë vashën e zemrës. Vasha i tha, Trim, në më do mua, në asë një malë të mos gjuash, vetëm në malë të kuqedrës të gjuash. Trim i e donë të shumë vashën e bukur e nuk i e shkel të kur fjallën. Pra, unë gritë e shkoj të gjuante në malë të kuqedrës. Sapo, po unë qitë lartë, zurit të lëkun dhe i dheu me gjithë gure drurë. Djalit i doli për para ku e madhe, me shtatë krerë e shtatë brirë, me sy si pishtarë të ndezur, me gojën sa një shpelë, me flatra në kurisë, me krahët e lakurishit të natës, por shumë të më dhaë në cirë të tym e flak të verë nga goja. Kjo flak dishte e përvëllon të barin, lullet e shkuret, për po që tri bishtin dhe u bë tërmeti math. Djali nuk u trem, vuri shi në hark, Shigjeta gjeta unis, fërshëleu, por nuk i bëri as një gjë ku qedrës. I rame shtizë, po as shtiza nuk i bëri gjë. Nëzori shpatën, por ku qedra lëshoj një grahëm ashtë të fort, sa djalit i ra shpata nga dora. Kështu trimin beti për balë ku qedrës, pa shi gjetë, pa shtizë, pa shpatë. Tani unë do të të hao, djalë, se ti shkele në malin tim, nuk e dëgjuar ti që a i që shkele në këtë malin nuk betet gjallë, këtu kanë ardhur shumë të të tjerë para teje, e të gjithë i kam grënë. Edhe ty do të të ha, bëhu gati. Moj ku qeder, stër ku unë e shohë që ti do të më hash, me të vërtet që në kërë shumë e fortë, të lutem vetëm për një gjë, më lërë të shkoj dhe ti marë uratën në nëstime pastaj do të kthehem që të më hash. Shtë të më ja për shti mua që të lë të shkosh, do të ja besën time. Mirë, në më besën e shko. Djali i da besën ku qedrës, zbriti malin, shkoj drejt në shtëpi e i tha nënës. Nëna lëshoj kujën, qau, bubutiu. Biro, o birë, qëfar të desh ty të shkoje në malë të kuqedrës? Pse së më dëgjove mua? Mos shko. Jo nën, do të shkoj se i kam dhën fjallën kuqedrës. Trimi buzëqeshi hidhur e i tha nënës që t'i jepte uratën. A jo, i, i puthi dorën, a i fali uratën, u vesh me të zeza, u mbyllë në shtëpi djali shkoj të këtë basha e semrës. Basha bu, vuri buzën në gaz, të vjen kejë se si do të hajë ku qedra? Jo, mu je bukur, ti më ke falur ka që nga zëllime me bukurin tënde, me buzëqeshjen tënde, sa shkoj në vdekje, pa as një pëndes. Qofë shë luntur e rrim me shëndet, dua të arri shpejt se më pret ku qedra prit djal, se do të vi edhe unë në mal me ty. Djali u vrejnët. Moseja mu i bukura ime, se ati e tunde në gurët e drurët, ku është shumë e keqe, të përvëllon, të ha, të përpin. Unë nuk vi, po të rish dhe ti me mua për nga herë. Nuk mund më i vash, i kam dhënë besën ku qedrës, e nuk e shkeldot, më mirë i vdekur se sa besë shkelur. E bukur a qeshi dhe i tha, do të vi me ty. A i tha që mendonte, të kisha pasur më e bukur tri jetë, do t'ja falat të tri e koqedrës, që ti të shpëtoje e të ktheheshe përsërin në shtëpi e të roje e lumëtur. Ajo, e vështroj të rgaz. Edhe pa ty, qoft edhe pa mua, ka shumë do, shumë. Ndërka që bubuloj të u tundën gurët e drurët, do li qedra me shtat krer e jamori këngës. Lumja unë lumja, kisha një e mu bëndy, po më vjen një vashës e njom, do të ha, do të përpi. Vasha e bardhë, qeshi dhe jaktheu. Mirë ti e mjera më i kishe një e ske as një, dhe ti vetë do të hysh në fund të dheut se ky mal është i njerëzve. Vasha e tri ju afruan kuqedrës, ajo zurit të mprihte dhëmbët, e të lëshon të zjar nga goja. Por me një të shikuar, vasha e mbërtheu në vend, ku qedra u tremp dhe u mundua të sprapset. Cila jeti mo i vaj ze bardh që më kalë të njëthur anë shtatë? Që kjo dritë që të farfurin në fytyrë? Që është kjo zjarë që po më dje kështu? Ja me bia e hanës dhe e djelit, Jam pika e qieve që bie ku në male e fusha, bi kryet e të lishve për të mirën e të mirëve për shpëtimin e njerëzve. Që ke ti, që ke këtë trim mu i vash e bardh, e kam shoqin e jetve, vash mbi vash zate dheut, i tha ku qedra, këthe hu e gzuar, trashe gov shtërit tënd të të me trimin e zjedhur, pas kë qënë të dy të besës e më mundët. Po ti timaj kuqedër, estër kuqedër, qëto të bështë tani? E pyetje bia e hënës dhe e djelit, që mbante në dorë një shigjet drite, pikën e qelit. Me që ti më munde, unë ska më vend në këtë botë, do të hyjë në fund të dheut, e nuk do të daljë më kurë dhe ku u shduk e nuk doli më. Ndofta u doq, ndofta u fut në fund të dheut. A të, të dy, vasha e barë dhe trimi besës, rojtën e trashiguan jetë pasjete, Edhe në malë të ku qedrës gjahtarët, zunë të venë për gjahë si të gjitha malet e tjerë. Atje zunë të kumbojnë këmbor dhe së pata druvarësh, sepse jeta e mundi vdekjen. Kjo ishte dhe pralla, e tituluar, pikërisht e bia e hanës dhe e djelit. Tani që ta analizojmë dhe ta studiojmë këtë prallë, le të ndalëm i fillimisht të karakteristikat e prallës. Pra që par karakteristika kanë prallat në përgjithsi? Dhe duke u njërë me këta, pas taj do të njëmi me karakteristikat e prallës sonë në veçanti. Së pari, që janë prallat? Prallat në fakt Futën pikërisht të kato që ne i kemi quajtur tekst letrare. Dhe për sako që ajo është një tekst letrare, që limi saj është që të nëzisi imaginatën, të pasuroj fjallorin, edhe të nashkaktoj emocionet të lojeve të ndryshme. Dhe kush gjë mund të abëjkë të më bukur, se sa prallat. Së dytit që janë prallat, ato në fakt janë rëfime gojore populore, tek të cilat mbi zotëron a elementi fantastik. E si kundre patë edhe tek përala jonë, dhe do të ashojmë dhe ne dhe më poshtë, elementi fantastik është shpikërisht ajo vi rreth të cilës vërtiten gjithë në gjarjet në për prala. Sepse prezenca elementit fantastik në bënd të mundur që të ndodhin të gjitha ato që mund të ndodhin vetëm në prala, si që themi edhe ne në ditët e sotme. Një karakteristik tjetër është se prallat në fakt kanë struktur të plot, shto të thot kjo, si tekstet e tjera, ato kanë hyrjen, në të cilën një njemi zakonisht me vendin, me kohën, me personajet, kanë zhvillimin të ki cilin një njemi me ato që kanë doth, edhe pse ndoth dhe në mbyllje ne pikërisht njemi me ato se si përfundojnë në gjarjet në fund të kësaj pralle. Një karakteristik tjetër është se temën e mënë zakonisht prallat ku e marrin, pra e marrin nga jeta e përdiqme, pra do të thot që ato trajtojnë që është je që i përkasin e jetës e përdiqme. Karakteristikë tjetër është se në fakt, e mira është gjithmon triumfuese në prall, ajo jo, po thuesi gjithë prallës, është në luft me të keqen, dhe në fund duket se e mira triumfon gjithmon, ose e thënë ndryshe, duket se vesit lufton me virtytin dhe është këj fundit që është gjithmonë triumfues. Dhe prej këtej ne mund të themi që prallat kanë një fund të lumtur, prendaj ato përfundojnë zakonisht me fund të lumtur, sepse e mira është gjithmonë triumfuese. Prallat për mes prallave, ne në fakt marim porosi të vlefshme të cilat në vine në ditët e sotme si porosi të cilat mund të në vlejnë në jetën tonë të përdiqme. Tjetër karakteristik e prallave është se vendi, koha dhe personajshet jepen në mënyrë të papërcaktuar. Për shemblë temi diku, dikur, edhe emrat e personajsheve zakonisht nuk janë emrat të përveqëm, por jepen me emrat të përgjithëm, që për shemblë djali, vajza, plaku, e të tjerë. Dhe kjo është një karakteristik që paka shumë e gjimë të këtë gjitha prallat. Tjetër karakteristik është se prallat në fakt, fillojnë edhe përfundojnë me ato që ne i kemi qojtur hyr hyrje dhe mbyllje klishe, që janë gati një loj, për shëmbull një herë, një ko, na ishte, se na ishte, dhe në fund dhe ata përfunduan të lumëtur. Në këtë mënyrë, e zauruam dhe përmlodhëm pikërisht ato që ne i kemi qojtur karakteristika të prallave. Por, le të përpichemi që, që këto karakteristika të prallave ne të t'i bëjmë, t'i gjejmë dhe t'i bëjmë evidente pikërisht të këpralla i janë. Atëhere, përmis këti studim teksti, ne jemi ndalur në disa pika. Së pari, Ndalemi pikërisht të kë skeda e prallës, për mes cilës ne kemi shenjuar disa pika. Së pari jemi ndalur të këtë tema. Thamë që temën, në fakt, prallat e marin zakonisht nga jeta e përtiqme. Po cila është tema e prallës tonë, atëhere përpjekjet e djalit për të mposhtur ku qedrën, ose për të mposhtur në fakt të keqen, ose për të mposhtur pengesën, sepse këtu personajet marin vlerë simbolike, është pikërisht një tem që i përket pra jetës së përdiqme. Dhe në fakt një riu duhet të përbalet me këtë ditë pas dite në momentet të caktuara. Vendi, në fakt në jepet i papërcaktuarë, si që vini re nuk është se e, jepet me emër të përveqën vendi ku shvillohen në gjarjet. Dhe kjo është një nga karakteristikat e tjera të prallave, kur ne themi diku. Koha edhe koha, pikërish në jepet e papërcaktuarë pra ne nuk arim të dalojmë saktësisht se në cilën kohë shvillohen gjarjet, dhe i ne themi dikur, a, dhe dalim në atë diku, dikur, si janë edhe personajet në fakt që janë nëna, si që shikoni, djali, vasha, apo dhe kuqedra, vini re që ato nuk jepen me emra të përveqëm dhe të dalin si personajit që janë të përcaktuar në mënyrë për fundimtare. Por, nëna është një emri përgjishëm si kundër djali vasha e të tjerë dhe ata përfajsojnë në këtë mënyrë të gjithë ato personajit që kanë këto karakteristika si këto personajit. Prandaj ndaj edhe vendi dhe koha edhe një kosisht personajit jepen në mënyrë të pa përcaktuar. Sëpse duke qënë janë kryime që vinë qysh nga lashtësia, njerëzit e kanë gjetur vetën aty në kau, në vende dhe në periodat të ndryshme. Ndalemi tek porosia e nënës, e shkëpusim porosin e nënës, gjithmonë, të mbaj mend që analizën e një teksti, studimin e një teksti, ne nuk e bëjmë në a priori, pra ne gjithmon në ndalemi të tek këtë teksti dhe i gjejmë elementet të tek këtë teksti e cili në vjenë ndihmë. Atër e cila ishte porosia e nënës, pra biro birë, birë gjithë maleve të gjuash vetëm në malë të kuqedrës dhe mos gjuash. Edhe normalisht, ajo si gjithë nënët e tjera, s'kishte se si ti jepte uh, pikërish një porosi tjetër, por të do të jepte sepse kuqedra kishte dhenë shem bujtë të tjerë që kishin shkuar tri ma dhe nuk ishin këthyher ma. Nga ana tjetër dhe duket si kur në filin fare, duket si kur nëna dhe vasha, janë antitez ose në kundërshtime njëra atjetër, sepse nëna i thotë të mos shkoj, nërsa porosia e vashës është e kundërt, adhe e ju thotë trim o trim në më do në as një mal të mos gjuash, vetëm në malin e kuqedrës të gjuash. Edhe në filim në kryojt ajo ideja si kur vasha ndoshta do jetë një personash që uh, kemi pik pytje tona për të quajtur personash pozitiv por uh, duke zbuluar identitetin e vashës, duke par që ajo kush është e bia, e hënës, edhe e djeli, dhe normalisht është një personaj që mba në fuqitë të mbi natyrshme dhe është një personaj fantastik, është një personaj që ndoshta të pa mundurën e bën të mundur, sepse gjithmonë prallat të kanë karakteristik dhe duhet ndëryrja e këtyre elementeve fantastik që kjo gjithë të ndodhë. Atere mund të themi lirëshëm që ndoshta vajzda, dhe si që shojmë edhe dherin fund dhe do të ashojmë, është pikërisht ajo që ndoshta nuk do të kundrështoj mendimin e nënës edhe as të i bëjkeqë djalit, por niset nga disa gjërat të tjera, ka disa synime dhe qëlimet të tjera që i arrinë deri në fund, a? pikërisht që prendaj ajo e qënë djalin të gjuajnë në malin e kuqedrës, se duket që ajo do të i qëndroj gjithmonë në dikmë dhe është një mbështetëse për të. Nëse do të ndalemi tek elementi fantastikë, a ky element është i gjithëshëm nga filimi uh, deri në fund, si të këtë personajet ashtu dhe të këngjarjet. Personajit kryesorën që është e bia e hënës dhe e djelit është personajit i parë uh, fantastik dhe është qëndrori dhe normalisht është personaj që gjithë vorbulën falënit të njëjarjeve e sijën në mënyrë të tilë që e drejt një fundit lumtur, nga nga tjetër sigurisht që do tjetë edhe personajë negativ, fantastik që do tjetë kuqedra, e cila normalisht që farë bënë bisedon lirëshën me djalin me vashën dhe derisa vendosë në fund fatin e tyre dhe vetë tërhiqet. E në këtë mënyrë, ne duke undalur në për këto pika, bëm paka shumë një prezentim të prallës tonë, duke undalur tek elementet e skedës të saj. Vashdojmë tek një pik dhe një qështje shumë e rëndësishme në këtë prallë, dashuria e djalit edhe e vashës. Si që thamë, ndoshta vasha i dha të porosi duke unisur nga dashuria që ajo kishte për djalin. Por, do thoni ju si mundet një vash që e dashuron një djal të nisë dhe tja porosin të shkojnë në malin e kuqedrës, kur dihet që ajmal është i rezikshëm, por nga nga tjetër kujdes, kemi dhe elementin që vasha qëfar është, është një, nuk është një njeri do si do, por është një personaj i cili ka fuqit të mbi natyrshme, pra është e bia e hënës dhe e tjelit, që mund e të arritë të bëjt qëfar do lojgjëje. Atëre natyrshëm lindë pyetja si ju duket ju kjo dashuri, a? dashuria mi disbajzës dhe djalit. Dhe ne, pa dyshim, mund të themi që është një dashuri e pastor e dhe e, e sinqertë. Pse është dashuri e tilë? Sepse të dy personajet me veprimet dhe qendrimet e tyre, pikërisht e tregojnë këtë loj dashurie, midis djalit dhe bashës. Atere dalim të këpytje e dytë se si e shprehin këtë dashuri këto dy personazhe dhe cilat janë veprimet që e tregojnë pikërisht këtë dashuri. Pra këtu unë nuk kam renditur një një anë djali dhe veprimet e ti dhe në anën tjetër vasha dhe veprimet e saj. Atere ku i gjejmë ne, qitë do t'i rikëthehemi prallës dhe i gjejmë këto element në prallë, atëherë të dy këto personazhe, si e shprehin këtë dashuri. E shprehin a, në një mënyrë mjaftë të veçantë. Ato e shprehin që kjo dashuri midis tyre është një dashuri e pastër dhe e sinqertë, sepse e tregojnë kush qof veprimet e djalit, qof dhe veprimet e vashës. Djali nuk dëgjoi nënën, por dëgjoi vashën e zemrës, pse? Sepse ai kishte besim tek ajo dhe e donte atë. Dhe njëkohësisht vasha e tregoi që djalin e donte pse, sepse ajo vërtet e qojnë në malë të kuqedrës, a ma e dinte që gjithmonë dheri në fund, ajo do të ndihmonte dhe do të nëzirte triumfues ndaj kuqedrës, sepse ajo kishte fuqit të mbi natyrshme. Dhe vim të këpytja e fundit, a e merituan ata lumëturin? Pse? Normalisht, në mendimi jepet i argumentuar, si që gjithmonë, kur kemi pyetim pëse, në mendimin tonë do t'a argumentojmë dhe jo vetë me elemente dhe me pjesë të tekstit, por duke dhënë edhe mendimin tonë. Atere, mund të themi shumë lirë, shumë që ata e merituan lumëturin e tyre, Pse themi kështu sepse në funda ata përfunduan me njëri tjetrin dhe përfunduan të lumtur, sepse kemi një prallë dhe zakonisht ja përfundon me fund të lumtur, dhe pse e merituan, sepse ata kishin një dashurit të pastër, kishin një dashurit të sinqert, ata e vlerësonin dhe e donin njëri tjetrin dhe mbi të gjitha kishin besim tek njëri tjetri. Janë këto argumente dhe njësër argumente është të tjera që ju mund t'i gjeni në prallë apo mund t'i epni dhe mendimin tuaj, pikërish për t'i dhëmë përgjigje këtyre pyetjeve. Ndalemi të kënjë pikë tjetër, djali dhe fjalla e dhënë, djali në fakt i dha fjallën, po kujt kujtja dha fjallën, do thoni ju dhe i dha ku qedrës në fakt disa menduan nduan, kër e ledzuan prallën, që edhe mund të mos të kishtë mbajtur fjallën, që djali mund të të shkonte në shpidet, mos këthehej më të kuqedra, pra të rinte me nënën, dhe në këtë mënyrë edhe nëna nuk do të trishtohej. Por është edhe variantit tjetër, që djali do të mbante fjallën, dhe pikrish këtë gjëbëri, për shtë të thotë të mbash fjallën, në fakt besa ose fjalla e dhënë, është një nga karakteristikat që e ka shëqëruar popullin tonë brez pas brezi. Fakt është një virtyt që duhet a kemi të gjithë brenda vetës. Her pasere të gjithve në në, në qëllon që t'japim fjallën për diçka dhe të më japësh fjallën, do të thotë që t'a mbasha të. Dhe ndoshta për të mbajtur këtë fjallën e dhënë, duhet ndoshta dhe të sakrifikosh pak. A, në rastin ton, apo dhe të sakrifikosh pak më shumë si që bëri edhe e, pikërisht djali i përralës ton. Atere mund të themi, a mund të quhet pra personajë yn një personajë që është djali besës? A, dhe për të dhëmë për qiqen e kësaj, ne normalisht do të argumentojmë jo vetë me mendimin ton, por edhe me pjesë nga teksti. Atërë që përgjigje mund të jabim kësaj pyetje, Personajë yën, pa dyshim që është një personajë i besës. A i, kur u këthu e të kënën, a e kishtë mundësin që të mos këthe hejmë të kuqedra. Por, a i, në këtë rast, do a të ahumbis të qfarë, atë që ne i quajmë virtytë, atë që ne kemi am pozitive në vetën tonë, dhe është pikërisht fjalla e dhënë, dhe pikërisht a i do të quhej njëri i besës. Edhe pse, a e ti i duhej që ndoshta të sakrifikonte shumë për të mbajtur këtë fjallë. Dhe dalim të këpyetja, a ju desh ati të sakrifikonte për të mbajtur fjallën e dhënë, pa tjetër që ati ju desh, e para është trishtimi i nënës, sepse si që pam në tekst, ajo u vesh me të zeza dhe u mbyll, sepse ajo u përgatit për të mbajtur një periud zije për të birin, sepse në a si pas gjasave nuk do të kthehej më, pavarësiste kemi ndërryrjen e bjes të hënës dhe të djeli dhe fuqin e saj pastaj që e qonë pralën drejt një fundi të lumëtur. Dhe pyetja tjetër që linë natyrshëm është, cili është përfundimi që ju në tjërni, tek sa analizuan për kërish këtë të, të që të djalit, ndaj fjallës të dhënë dhe mënyrës se si a i e mban fjallën e dhënë. Atër e mbajtja e besës që farë është, është një nga virtytet më të mira të njëriot, pra nuk mund temi ka qënë, jo vetëm ka qënë, por është ka qënë është dhe do të mbetet. Dhe në këtë mënyrë, se cili prej nesh duhet të mbartë edhe të aketë si një armë të fortë pikërish këtë virtyt. Sepse vetëm se djali e mbajti besën, a i përfitoi edhe dashurin e vashës të ti dhe një kosish ku që e unë byllë dhe nuk u dukmë dhe gjithë banorët e tjerë ishin tashmë të lumëtur pra virtyte të tila duhet t'i kemi t'i posedojmë dhe t'i bëjmë pjesë të jetës sonë. Ndalemi tek një pik tjetër, Shumë e bukur është kjo mardhënja, ose është një mardhënje në prallë në fakt a, ku e mira, thamë, lufton të keqen. Gjdo të, të thotë kjo, a, në fakt ne ndalimi të dy personajet që e simbolizojnë të mirën nga njërë anë dhe të keqen nga anë tjetër. Si mendoni ju, pra kush e simbolizon të mirën dhe kush simbolizon të keqen. Atere, dy personajet, Vasha dhe Kucedra zdiskutohet dhe pa diskutim që vasha që farë simbolizon. Simbolizon të mirën, simbolizon lumë simbolizon dashurin, simbolizon jetën, sepse gjithë shka që ajo të regojnë në këtë prallë, pikërish këto që lime kishte. Ajo pra pikërish donë të djalin e dashuron të atë, donë të tishte e lumë me të, një kosisht, ajo donë të jetën, sepse donë të gjithë panorët ishin të lumë dhe të mos të kishin më frikën e kuqet. Dhe në fakt edhe në prallë, për shkrimi vashës bëhet në përmjet këtyre e shprejhjeve që të regojnë pikërish këtë gjë, që vasha simbolizon të mirën. Pra vasha i hipi një kali të bardhe dhe hop, imajë jonë pra asil në mendje një vashë të hipur mbi një kali të bardhe. Dhe vetë ka li barë është një, një normalisht një figur që në siel edhe në reflekton pozitivitet. Apo duke i si e veshur me dritë që në jepi mashin e një zane që në të pa mundurën e bën të mundur, apo është e bia e hënës edhe e djelit. Dhe pikërisht edhe këpërshkrim Në ishton akoma më shumë i den dhe në nënvizojmë që vasha që farë simbolizon, simbolizon bikërish të mirën. Por nga nga tjetër kemi të keqen dhe thamë, si që dhe të karakteristikat e prallave, e mira lufton me të keqen. Por fatmirësisht është e mira ajo që triumfon. Por pashkuarat të themi se kush e simbolizon të keqen ku qedra simbolizon të keqen, simbolizon vdekjen, simbolizon luftën. Ajo nuk i lejon dhe banorët që të gjuani në malin e saj. Dhe përshkrimi ku qedrës pikërish përshkrimi po me shprejhjet të cilët e sjellin këtë personash si një personash që simbolizon të keqen. Për shembul, sa unë gjitë lartë u lëkund dhe u, a, vini rikë të hiperbolën, për mes të cilës ne na kryojët një imajji frikë shumë kur shfaqet pikërisht ku qedra. Apo, me sy si pishtar të ndezur, keni këtë krasimin, pra si pishtar të ndezur, vini re kur shfaqet ku qedra me sy të tilë, akoma dhe më shumë shumë të meri rritet edhe shko në shkallë më të lartë, apo me gojën sa një shpel, apo përpo që i bishtin dhe bëri tërmet, edhe në përmjet kësaj hiperbole, duket se autori i ka përdorur pikërisht për ta përshkruar sa më negativisht edhe këj personaj nuk mundet të përcjel do të pozitivitet jet dhe lumëturi si kundër e bënd të vasha, por në se ne ledzojmë dhe në imashin ton, këj personaj vjen si personaj që simbolizon në fakt të keqen, simbolizon luftën edhe vdekjen. Por, diçka pozitive është se si përfundon në fakt lufta midis të mirës dhe së keqes dhe pse. Atere si kundër e pam në prallën tonë, dhe për këto jemi shumë të knajqur, që e mira që lufton me të keqen, që parbën, e mira e mund të keqen. A? Dhe ajo që është triumfuse, është pikërisht e mira. Dhe kjo e qonë pastaj prallën drejt një fundi të lumtur. Dhe pse kjo prallë përfundon në mënyrë të tilë, pra, se e keqja, që simbolizohet nga kuqedra në byllet, zhduket një herë e për gjithmon, sepse gjithmonë njerëzit me virtyte dhe njerëzit që përpichen për jetën e tyre, normalisht do të arrinë të munden të marin më të mirën e mundshme. Në këtu studim teksti, do të nga duhet të ndalemi edhe tek struktura e prallës, atër e si kundër e vum një nga karakteristikat e prallës, ishte pikërish që ajo është një tekst që ka një struktur të plotë. Vinire, hyrjen, pra ishte një nëndë, kishte një djallë të vetëm e kishte e donte me përgjerat, Në fakt, për mes hyrjes, ne morëm përgjigje për tri pyetjetë, ku kur edhe er kush dhe cilët pra janë personajet që do të nadalin ne në këtë prallë. Pastaj do të vazhdojmë me zhvillimin, birë o birë, dhe diri në fund dhe ku qedra u shtuk e nuk doli më, ndoshta u bë hi në fund të dheo. Dhe këtu ne marim përgjigje për, për pyetjet qëfar dhe pse, pra qëfar ndodh edhe pse ndodh pra mënyra se si rjedhin njarjen. Dhe në fund fare, pikërisht është mbyllja, pra gjitha ajo vorbula e ö, ose mënyra se si u rëfyën gjarjet, ajo kurba e rëfimit, shkon natyrshëm drejt mbylljes dhe i përgjigjet pëjtje si, pra si përfunduan, ata të dy vasha e bardhe dhe trimi i besës, rojtën e trashëguan jetë pas jetë edhe në malë të kuqedrës gjahtarët, zunë të vemë për gjahësi në të gjithë malët e tjera. Ati zunë të këmbojnë këmborë, kopesh dhe së pata druvarësh, sepse jeta e mundi dhe dekjen. Dhe normalisht kishtë se si tishtë një fund tjetër përveç se një fund i lumtur. Përveç kësaj, për, në teksa letojmë këtë prallë, në fakt ne në mendje në angelen edhe disa fjalla po shprejhje të cilat janë karakteristike dhe mund t'i hasim edhe në prallat të tjera. Për shembul, ishte një nën, kishte një djalën, është një shpëri në fakt që ne nuk e kemi dëgjuar vetëm të kjo prallë, e dëgjojmë ose hasim, mund ta kemi hasur dhe do të hasim në prallat të tjera, apo moj ku qeder, stër ku qeder. apo trimi e donë të shumë vashën, në, në shumë prallat, del një trim që do një vashë bënd të pa mundurën për të pasur atë, apo më lërë të marë uratën e nënës, sepse duket që përsa ko që ato janë krime populore dhe që tregojnë shpirtin e popullit, normalisht aty tregojt edhe një mardhënje shumë e ngusht e kujt e djalit me nënën, edhe në qastet të vështira, kujt djal do të të kërkon të pikërisht unë uratën e nënës, dhe prandaj edhe këtë shpreje ne i gjejmë në prallat ndryshme, apo moje bukura ime, kur një djal legal i, i drejtohet bashës të ti të zemrës, apo të kisha tri jetë, numëri tre është karakteristikë dhe përdoret shumë në pralla, apo të kthehet në shtëpi e të roj e lumëtur, A, edhe kjo është një dëshirë që her pasere e gjimë në prallat dhe fatmirësisht dhe prallat kështu përfundojnë në fund apo lumja unë e lumja apo dhe tjetra vasha e bardh e trimi i zemrës rojton e trashëguan jet pasjete a, që përbëm pikrisht edhe fundin e lumtur të kësaj prallet dhe në këtë mënyrë u njohëm edhe me disa shpreje që janë karakteristike jove në për këtë prallë por edhe për rralla në falnit të tjera. Dhe dal nga dal, këti studimit tekstit për i vjen fundi, atere pyetja që ne bëjmë, natyrshëm është a ju përqenjë prallat? Po, të gjithë kemi nga një përgjigje për këtë, a, po, sepse pse na pëlqejnë, pse mund të na pëlqejnë prallat, sepse çfarë na bëjnë ne ato. sa i dëgjojmë këto pralla apo dhe i lexojmë çfarë na bëjnë ato na në nxisin fantazinë, çfarë na bëjnë, na bëjnë që ne të ëndrrojmë, ë, në na nxisin dashurinë për jetën, na tregojnë që ne duhet të vlerësojmë kë, virtytet dhe jo veset. Dhe kjo është në përgjithsi për prallat, po duke undalur të pralla jonë, po ju a ju pëlqen kjo prall, a, a ju pëlqeu, dhe nëse po pse, a jep një mendimin tuaj të argumentuar. Dhe ju të gjithë normalisht duhet të keni ose keni një uh, mendim pikërish për këtë pyetje, e, duke unë njësur sidomos nga mendimi që ndrorë se pse në apërqenjë dhe i përgjithëm se në apërqenjë në prallat, pra për mes se prallë a unë zitë fantazia juaj, a i her pasera a kryuat imazhe qof për personaje, qof për njarje që ndodhën aty mardhënjit që kishim personaje sidomos djali me nënën nënë, apo djali me vashën edhe të gjitha këto e, a i unë zitën ju të kaloni emocionet të lojeve të ndryshme, po sigurisht që po. Dhe të gjitha këto i gjejmë edhe në prallën tonë. Dhe së fund dalim të këpytja se cili mund të jetë ose cili është mesajji që ju në nga kjo prallë. Atëherë, duke pasur për asysh gjithë prallën tonë, atëherë ne mund të themi që është forca e kujtë e dashurisë sinqertë të njërihut i cili është imbushur me qëfar, me vërtyte, njësoj si ishte djali jonë dhe dëshuron të e vashën e zemrës e ti, ajo që arrin të mposht qëfar të loj pengese, sa doj madhe dhe e vështirë qofta jo. Si kundër ishte dhe pengese, ajo jo pak e madhe e simbolizuar prej kujtë, prej ku kujt qedrës në prallën tonë. Në këtë mënyrë, i vjen fundi edhe këti studim teksti në lidhje me prallën tonë. Edhe për sot, erdi fundim simit, ju falim deri që më ndoqët, bashkë miropafshim.